këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Informacione, intervista për një jetë më të shëndetshme. Organizata Botërore e Shëndetësisë ka dhënë alarmin se përket diabetit, që në raportin më të fundit theksohet se po bën një marshim të pamëshirshëm. Nga të dhënat rezulton se 1 në 11 njerëz preken nga diabeti. Gjithashtu, shifrat për të prekurit me këtë sëmundje janë katërfishuar, nga 108 milion në vitin 1980 në 422 milion në vitin 2014. Nivellet e larta të sheqerit në gjak janë një vrasës i madh, i lidhur me 3.7 milion vdekje në mbar botën çdo vit, sipas raportit të Organizatës Botërore të Shëndetësisë, dhe sipas zyrtarëve, shifrat po rriten ndjeshëm. Rritje nga diabeti tipit 1, por mbi të gjitha, rritje të frikshme nga diabeti tipit 2, që lidhe ngusht me mënyrën e keqe të jetesës së njerëzve. Doktor Etienne Krug, zyrtari i OBSH-s, thotë se diabeti është një vrasës i eshtur. Dështimi për të kontrolluar nivelin e sheqerit në gjak sjell pasoja shkatërruese për shëndetin, rrit rrezikun e sulmeve në zemër, dëmtim të veshkave, verbim, si dhe komplikime në shtatzëni. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt.